Aksi Nacional Berat Skrapar, prej vitesh gjendet në mungesën e barierave dhe sinjalistikave rrugore. Ky aks rrugor përmban mbi 150 kthesa dhe është mjaft i frekuentuar nga vendas dhe turistë që të rishen për të parë bukuritë natyrore. Drejtuesit e mjeteve shprehin shqetësimet e tyre. Ka nevojë për rregullim? Ka nevojë. Po atje duhet bëren masa normalisht. Lëviz 2-3 herë në ditë, rruga është cop-cop. Rrinë në Grekje, sa rrinë 2-3 muaj këte, duaja 1.000 euro shërbime makines dhe nuk i dalin, po e kim pikën e zezë. Dhe rruga si që shikoni që është cop-cop, sa ko ka kjo rruga në këtë gjendje? Kjo të pak dhe ka 15 vjetë që, ja mjetë e tona din që eqin të, që të kritet makina aty në atë gropa aty është gjuna, i lam vetëm lekt vetëm të serviset, po bej lekt serviset me neven. Në disa segmente ka prezencë të shtuar gurësh, që shpeshherë janë bërë burim për aksidente. Është komplet zona këtu, pas aksidentit, ka vite që ka ndodhur si aksident, nuk është sistemuar më. Rruga Nacionale Berat Skrapar, me gjatësi 51.27 km, prej më shumë se 15 vitesh, nuk është rikonstruktuar nga enti pronar, Autoriteti Rrugor Shqiptar.